Të dashur teleshikues, sot në Alt TV USA kemi nderin të kemi të pranishme një nga zërat më të rinj të politikës shqiptare dhe një nga aktivistët më të reja të Shqipërisë, Mariana Koçeku, inspiruese e njohur ndryshe si Neo Malsoria. Nga malet e Dukajgjinit dhe zhvillimi rural te promovimi i agroturizmit dhe angazhimi në Parlamentin shqiptar në një moshë të re. Historia e Marianës është një udhëtim i fuqishëm i kthimit tek rrënjët, i nxitjes së turizmit lokal dhe i dhënies të komuniteteve rurale. Do të diskutojmë për udhëtimet e saj, sfidat me cilat është përballur, vizionin që ka për të ardhmen dhe ndihmesa që do na japi të gjithës si komunitet në Shqipëri. Mariana, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën dhe mblini t'ju përgëzoj për aktivitetin tuaj si televizion, për kontributin shumë të madh që keni dhënë për diasporën shqiptare, por edhe për ne që jena atje. Unë të falenderoj shumë. Mariana, nga kujtimet e para, si do ta përshkruaj jetën në Dukajgjin dhe ndikimin që ka pasur kjo zonë në formimin tënd, profesional, emocional që ti ke tani? Siç e përmende, origjina jeme dhe kam kaluar një pjesë të mirë të jetës teme në zonat e Dukajgjinit, në Alpet e Shqipërisë, ka një peshë jashtëzakonisht shumë të rëndësishme në atë çka jam unë sot dhe do thoja definuese në rrugtimin tem njerëzor, sepse vetë ato zona, terreni, traditat, vështirësitë, vuajtjet dhe sakrificat e çdo familje, pa dyshim në atë zonë dhe krejt komunitetit, kanë nxjerrë njerëz të jashtëzakonshëm, fisnik, shumë punëtor dhe me tradita realisht me vlera shumë të veçanta. Është një vend që Zoti e ka beku jashtë masë shumë, por për arsye historike dhe për shumë arsye tjera dhe politike duhet thënë që ndërsheku e ndër dekada është një zonë shumë e harrume që nuk ka pas as vëmendje dhe as për kujdesin e duhur. Dhe si rrjedhoi ato zona kanë shku drejt braktisjes, por që sot më në fund fal turizmit në viteve të fundit ato zona po njohin shumë zhvillim edhe begati, fal vendasve tyne. Mua më vjen shumë mirë që dëgjoj fjalë nga të rinj shqiptarë që mundon të bëjnë diçka më ndryshe për ne, për Shqipërinë tonë të madhe. Unë do doja që pak a shumë ta flisni dhe ju vetë, por nisur nga arsimi yt profesional. Di që ke studiuar dhe jashtë, ke pasur edhe një eksperiencë pune jashtë. Çfarë të bëri të kthehesh edhe të lidhesh sërish me rrënjët e tua? Sa i vështirë ishte kthimi? Unë kam studiu për shkenca politike dhe marrëdhënie ndërkombëtare dhe kur më dha mundësia e bursës në Itali, pra disa vitesh, kam ikë me qëllimin mos më kthy më, të jem sinqert, si një frym që ishte kriju për shumë shkaqe sociale në Shqipëni, dhe po kur shkova në Itali ishin shumë gjëra që më ndryshuan perspektivën dhe që unë nuk i njihja më parë, se nuk i kisha pas mundësinë të udhtoja apo të jetoja në një vend perëndimor më përpara. Dhe unë besoj që si një shoqëni që vim për një tranzicioni shumë të vështirë dhe një kalumje shumë të vështirë historike dhe politike, është shumë nevojshme të pasunit një eksperiencë jetësore në vendet e perëndimit për me kuptu se si funksionon një shoqëni e shëndetshme. Dhe të kenë një studente në një vend ku mbledh studenta dhe turista prej tanë botë dhe të pamunit nga afër vlerat arkitekturore, historike, kulturore të atij vendi dhe fanatizmi dhe dashnia shumë e madhe e aty në njerëzve për vendin e vet, pa dyshim që më ka bë me reflektu dhe me mendu që Portofinoja është vend shumë i bukur, po dhe Liçeni i Komanit ku jam rritur është vend jashtëzakonisht shumë i bukur, i mungon përkujdesja institucionale, i mungon edhe fanatizmi dhe një dashni që na vendasit duhet ta kena vetë për vendin tonë. E përmendë pak që është pak e vështirë, po ky kthimi yt në Shqipëri dhe në rrënjët e tua është më shumë strategjik apo emocional, lidhur edhe nga gjithë faktorët që ti përmend, fakti ku ti je rritur dhe ndihmesin që do të bëj secili nga ne komunitet për ta bërë atë ndryshim. E tillë, kur shohim që shumë të rinj largohen, ti zgjodhe të riktheheshe. Kur e shikon tani në këtë perspektivë, është më shumë emocionale apo strategjike? Ka kënë totalisht emocionale, do thoja. Ka kënë një venim pasione, por i bëm me shumë vetdije, i marrëm me shumë vetdije dhe me shumë vullnet për vendin. Ka kënë një farë nostalgjie edhe përkushtime shumë i madh ndaj vendit që më ka rrit, po tu pas parasysh edhe sakrificat shumë të mëdha të prindërve të mi dhe të familjes teme për me majt atë vend, për me mrit edhe mu në tjera. Dhe më ka kthy një dëshirë shumë e madhe pikërisht për turizmin dhe me i dhanë za dhe zhvillim një zone që deri në atë
kohë e ka pas shumë të limituar realisht. Por absolutisht rezultati ishte venimi duhur se rrugtimi që ka përshkruar jeta jeme vitet e fundit ka qenë i jashtëzakonshëm pas sfidave dhe shumë sakrificave po ashtu. Çfarë duhet ju themi të rinjve? Çfarë i mungon të rinjve që të ndryshojnë Shqipërinë në ditët e sotme ku jemi? Çfarë mesazhe do doje të jepje ti nga eksperjenca jote personale të gjithë të rinjve që janë jashtë trojeve të Shqipërisë dhe çfarë mund të bëjnë ata për të rikthyer? Çfarë duhet të ndryshojë Shqipëria? Po, kur thu me ndryshu Shqipënia ka njëherë edhe të dzan frika, sa është fjalë shumë e madhe realisht. Edhe një njeri vetëm nuk mundet për me bë ndryshimin. Duhet një bashkim dhe ky bashkimi nuk ka shumë pike fort e jona si shoqëni. Por si çdo gjë kërkon një proces edhe kohën e vet. Dhe unë besoj shumë që rinia shqiptare dhe shoqënia shqiptare ka me ja dalë. Dhe përsa i përket mesazhit, unë besoj që rinia është mosha dhe koha ku secili duhet me guxu dhe me pas shumë pasion për jetën edhe ëndra. Është shumë e rëndësishme për me pas ëndra mbi gjithçka tjetër. Por edhe guximin për me njek, për me luftu edhe për me rreziku për ato ëndra po ashtu. Po se provo nuk jeme ditë kurrë. Është drejt kjo në fakt. E përmendëm pak në fillim që zona e Dugagjinit tashmë është një zonë turistike, e vizituar nga shumë turistë dhe e dashur absolutisht nga e gjithë Shqipëria dhe të huajt. Çfarë kërkojnë më shumë turistët tashmë kur vinë në zonën e Dugagjinit? Cilat janë kërkesat e tyre dhe tendenca dhe mundësi që ju keni për t'ju mundësuar kërkesat e tyre? Po, si zona Dugagjinit, si zona Malësisë Madhe, krejt Tropoja, po ashtu dhe Malësia Tuzit, i përbashkojnë, kanë disa vlera të përbashkëta. Është natyra që është e mrekullueshme në çdo skaj dhe në çdo cep të këtyre anëve, mikpritja, do thoja hyjnore e njerëzve të atyre vendeve që është në gjak, është e trashëguar në breza, në shekuj, dhe kjo i mahnit jashtë mase shumë të hujt, që është një koncept që ata nuk e njohin në shoqënitë perëndimore, kapitaliste dhe shumë të shpejta prej nga ata vinë. Dhe kjo është befasimi tyne më i madh pozitiv, mikpritja dhe gatishmëria e çdo njeriu që ata hasin në ato zona për me ndihmu edhe për me ja u bë më të bukur rrugtimin. Mandena, përveç saj na kena historinë, kena asete kulturore shumë të mëdha, arkitekturore, dhe besoj se Zoti ka kriju një hartë që nuk i kalon asnjëse në mangot. Tanë Shqipënisë, por veçoj këto Malësi se janë edhe zona që njoh mas mirë dhe padyshim është edhe një lidhje shumë e fortë emocionale e jemja me ta. Mua më vjen shumë mirë që dëgjoj Mariana që flet me kaq shumë dëshiri për Malësinë dhe për vendin tënd. Ashtu siç duhet jemi të gjithë ne në fakt. Sa e vështirë është të ruajmë balancën mes zhvillimit, por edhe ruajtjes së traditave, të paktën në zonat e Malësisë që ti përmende. Ne duam të bëjmë zhvillimin, duam të ecim përpara, por a ngelet kjo në një pikpyetje që mund të humbasim traditat një ditë? Është shumë e vështirë të ruash balancën midis zhvillimit dhe vlerave të atij vendi nëse qëllimi i vetëm është leku dhe fitimi. Por nëse qëllim kryesor ke që ata njerëz që mikpret t'i dash kënaqur, siç i kena pas vlerat për jetë, dhe nëse ke qëllim që ta ruash vendin dhe t'ju trashëgosh një vend të mirë brezave që vinë mrapa dhe t'i ruash asetet asaj zone, atëherë na nuk do të jetë e vështirë. Por duhet kujdes shumë i madh dhe një harmoni shumë e madhe midis natyrës, midis komunitetit. Komuniteti duhet respektuar jashtëzakonisht shumë sa është vlera më e madhe e zonave, cila do qoftë ajo zonë dhe sa do e suksesshme që të jetë në turizëm, edhe sasisë turistike që vjen. Unë nuk jam shumë pro turizmit masiv. Mendoj që vendi jonë është një shembull ekzemplar i një turizmi të ngadalt, të bukur dhe familjar, dhe nga jugu në veri në çdo qoshe i kena mundësit për me zhvillu një turizëm elitar në esencën shqiptare. Dhe për mu të kanonit elitar nuk do të thot vetëm tek shifrat, po të kanonit të pasunit veçori që nuk mund t'i ofrojnë vendet e tjera, dhe besoj që Shqipënia i ka mas miri, që ose na do arrim me i njoft dhe me vlerësu. Po duhet të vetëdijsojmë sa jena në kohë dhe të mësojmë prej gabimeve të tjerëve dhe mos të bijem në batakun e gjasë të shpejt, fitimeve të shpejta dhe turizmit masiv. A
ka pasur paragjykime për faktin që një vajzë e re dhe ndrejton këtë iniciativë, këtë nismë në një zonë tradicionale? Po tjetër, paragjykime besoj do kesh gjithkund për gjithçka, por kur ëndrat, pasioni dhe qëllimet janë më të mëdha se çdo pengesë tjetër, atëherë këto paragjykime nuk kanë vlerë. Aq më tepër që unë kam ndjetë gjithmonë një përgjegjësi shumë të madhe për komunitetin, për zonën, për turizmin, sepse unë kam punu qysh 12 vjeqe me prindët e mi, me vëllezërit e mi në përvarka, tu i përkthy se isha vetmja që disha anglisht në atë lugin dhe kjo prej filmave në atë kohë dhe pak prej shkollës dhe kam arrit ta perceptoj sensin e përgjegjësisë publike qysh atëherë dhe kjo besoj më ka ndihmu shumë që të jem më vetëdijshme dhe ma e qetë për sa i përket këtyne paragjykimeve, sepse ja di vlerën mirë kësaj rrugë, këtij rrugtimi dhe gjitha sfidave që kanë pasu po ashtu. Të jemi sinqert, një nga pyetjet me cilët kam dashur gjithmonë ta bëj, kur kërkon në rrjetet e tua sociale, të gjej me emrin neomalsore. Pse ky epitet? Neomalsore. Çfarë ke dashur të interpretosh ose të shprehësh nga vetë emri, sepse është një emër shumë i bukur, të jemi sinqert. Dhe është një emër që godet dhe mbahet mend. Pse ke dashur të mbash mend pikërisht me emrin neomalsore? Dua të di nga ty karakteristikën dhe çfarë të përfaqëson ty si njeri, një pikë të nden që do doje ta tregoje me të gjithë ne, me gjithë komunitetin, që Mariana është e tipit e fortë. Ja del me çdo gjë. Pse neomalsore? Po kur thu malsore e ki thënë tana. Në fakt, emri ka qenë një faktorët e suksesit tem, padyshim se është si që e thellët ti shumë catchy. Dhe emrin e kam gjetë, ka ardhë, kur jam qenë jashtë vendit dhe kur po vendosha për mu kthy. Dhe doja një emën që e përshin malsoren, po që nuk është veç malsore, pra të baj diçka të përveçme. Dhe mu dukt e përshtatshme sepse unë edhe pse kisha ikun vazhdosha me kenë pjesë shumë e fortë ati identiteti, por nuk kisha ma njësoj, sepse kisha fitu dhe mësu dhe gjëra tjera dhe ishin ato që kisha mësu dhe pa që po jepshin vlerë ma shumë asaj që isha, pra rajs teme dhe venit tem. Dhe neomalsore, ka si një malsore re, si neo do të thotë edhe dritë njëjtën në kohë, dhe për mu e ka përshkru deri diku rrugtimin tem personal të largimit edhe të kthimit edhe njëherë tek raja, edhe siç është edhe deviza jeme që e ardhmja është te raja, dhe këtë e besoj shumë. Mariana të kërkoj ndjes, do të kërkoj një shkputje publicitare për të ndjekur të gjithë mbështetësit tanë dhe reklamat. Ndiqeni.